05, çdo shtunë në orën 20:20 në televizionin Festina. Informatat më të reja nga rubrika e showbizit mund t'i ndjeqni vetëm në 05 në televizionin Festina. Në 05, çdo të shtunë nga ora 20:20 në televizionin Festina. Emisionin 05, intervista me mysafir të ndryshëm në studio. Qëndroni me emisionin 05. Promo Plus. Yer dhe dritare PVC me cualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Rolleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen në një fund të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpin dhe nuk le të ftohtin të depërtoj në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Përshëndetje miqdashur të emisionit 05 dhe të televizionit Festina. Shpresoj se jeni duke kaluar mirë dhe tashmë së çdo herë tjetër do shoqëroheni me informacionet më të reja nga showbizi vendor. Por para se të fillojmë me informacione, vlen ceket se realizimin e emisionit ton e mundsojnë Gold VIP Taxi. Nëse jeni duke nxituar dhe jeni vonë, zgjidhja ideale Gold VIP Taxi të saktë në vend dhe kohë. Bas Market, çmimet më të lira në vend. Shërbim korrekt dhe profesional vetëm në Bas Market. Ilirian Codex, brendi më i ri i rrobave. Nëse dëshironi të dukeni bukur, atëherë vishuni në Ilirian Codex. Mobleria Vladi, e cila gjendet me lokacion në Magjistrale në Ferizaj, Prishtinë. Mobleria Vladi na sjell gjithmonë komoditet në studion e emisionin 05. Al Production Promo Plast, ndërsa përduken time çdo javë për kujdeset butiku Globaj. Tashmë pa humbur kohë, vazhdojmë me informacionin e parë për këtë javë. Është fjala për një
super projekt të publikuar të enjët të mbrëma, pra Shaolin Gang këtë të enjët e kanë publikuar projektin e tyre më tri muzikor me titull Gabimi. Shaolin Gang janë rikthyer në muzik pas një pauze të gjatë, kënga është shoqëruar edhe me videoklip dhe mban vulën e Florent Bëshnjakut, producentit të njohur shqiptar. Vlen ceket se kënga u prit shumë mirë nga audienca e Shaolin Gang dhe e ndjekim në vazhdim. Zemrën ti mandave në dy, nuk po du mu pa me ty. Me qdashur të emisionin 05, tashmë e kemi edhe një tjetër publikim. Top to Boft Push ka thot Goldie G. Reperi Preshevar të enjët të mbrëma ka publikuar një solo projekt. Kënga e repra mban titullin Top to Boft Push ka dhe, si zakonisht, Reperi Preshevar e soli edhe këtë projekt të vizualizuar. Kënga po pëlqyet mjafshëm nga audienca reperit. Zduron shqiptari mo këtë okupim, se nam keni lodh do na ly parmatim. U kem sa dush bashkë qysh jeni të vonë. Ronila Hajati së shpejti me këngë të re. Këngëtoria seksi Ronila Hajati kove të fundit ishte në top lojme me pjesëmarrjen e saj në Eurovision. Mirë po tashmë si duket Ronila nuk ka të ndalur pasi që ajo ka paralajmëruar edhe një solo projekt. Kënga e ri nga Ronila është paralajmëruar në rrjetin social Instagram dhe krahas fotos këngëtoria ka shkruar: "Le të festojmë këngën e parë italisht që po e bëj." Pra me këtë nga ka treguar se kënga e ri nga Ronila do jetë në gjuhën italiane dhe është e punuar për herë të parë nga këngëtarja një këngë në këtë gjuhë. Adelina Berisha djeg vushtrin. Këngëtarja seksi Adelina Berisha të mërkurën mbrëma ndezi atmosferën me një performancë të saj në qytetin e Vushtres. Adelina si zakonisht njihet për mbrëmjet e saj të zjarta e këtë na e dëshmon në çdo performancë të saj. Ndërsa asaj përket muzikës, burimet e emisionit 05 mësojnë se Adelina është në përgatitje të projekteve të reja, të cilat do na shoqërojnë gjatë kësaj vere. Emisioni 05 siguroje edhe nga mbrëmja e fundit e Adelinës dhe i ndjekim në vazhdim. Enca paralajmëron këngën e re. Këngëtoria seksi Enca Haxhia ka paralajmëruar një super projekt. Gjatë kësaj jave Enca ra në sy me super foto që publikoi në rrjetin social Instagram, pra momentalisht Enca gjendet në pushime e ku nga pushimet paralajmëroi këngën e re e cila do jetë me titullin Kalle. Ne nuk po dyshojmë as pak se Enca do e kalla dhe këtë verë. Mike dhe Bardhi në bashkëpunim. Reperi Mike kove të fundi pa dyshim se është një ndër reperët më aktiv në vendin ton, e këto na e dëshmon me prurjet e reja në muzik. Të dielën do publikohet kënga e re pranga Bardhi dhe Mike e që do mbajt titullin Ama. Kënga do jetë shoqëruar edhe me videoklip dhe do publikohet pranë nesër në ora 14. Para se të publikohet ky projekt u publikuan disa sekuenca të videoklipit, ku në këtë videoklip është shfaqur edhe bukuroshja Kevina Kthella dhe neve na mbetet ta presim këngën. Me shtë emisionin 05, tashmë do flasim për një tjetër informacion. Nuk është publikimi këngës së re apo paralajmërim për këngë të re, është një koncert gjigandi paralajmëruar nga reperi Noizi e që tashmë është bërë publike data e këti koncerti. Noizi dha pak detaje nga këj koncert, pra do mbahet në datën 14 gusht dhe përveç performancës së reperit do ketë edhe shumë tëftuar special. Noizi e tha pas një më dyshje se do jetë koncerti më i madhë në Shqipëri, si nga kapaciteti njerëzve dhe nga gjithçka tjetër. Neve në mbetë të apresim datën 14 gusht, mirë po deri më 14 gusht, ne do shoqërohemi nga projekti i ri i Noizit i cili erdhi në bashkëpunim gjatë kësaj jave me reperin Dardan dhe ndjekim në vazhdim.
vet nuk tër. Shiko, este emisionin 05, ishin këto informacionet që kam përgatitur për këtë javë dhe tashmë me njëherë pas blokut marketingu do vazhdojmë me pjesën e terenit që kam përgatitur gjatë kësoj jave dhe pas taj do kthehemi në studio me një intervist ku e kemi një këngëtare mjaft simpatike. E kam një lësh për blysje që mundësën Gold VIP Taxi edhe Bas Market. Pyetja që është realisht një sfide, e kam një tekst këtu. Konga zeshonja ime, merë ledzoje edhe nëse din vazhdimin e soj, atëherë kish problem 25 euro në Bas Market edhe një transfer gratis. O, zot, po më vje palidhje se onë e normal kënoja, më kom kënu qatë shumë pro me shuqet e mija, so që s'kam zo heq. Ne ta merë nëjko shpërblimin, teksin e di, moj zeshonja ime, shikimi jëtë më dijek si zjarë, pra në lumit që ndrojmë të dë në zemër kimi një malë. Kuptojen një zemër djali që dashuron, dashuron, kuptojen një dashurit sinqer që të adhuron, se që më do gjimali për ata sytë e zi. Përgjigja është sakt, edhe pak vazhdoj edhe i fiton 25 euro në Bas Market. Mali për ata, predvesh pak se që më do gjimali për ata sytë e tu të zi, gjeva hir gure pashkrepur, ti më fale gjallëri. Je fitu se një shpërblimit prej Bas Marketit, tash po e telefonojmë Gold VIP Taxin edhe shkojmë në Bas Market. Po, faleminderit shumë që me... Mi do shërët emisionin 05, vajzat që ndalë nuk e dishi shpërblimin, ne vazhdojmë me qytetarët e radhës. Përshëndetje, si e nëjni mirë? Përshëndetje. Jemi të emisionin 05, kemi një do shpërblysë. E kam një tekst të një kongës dhe taja pelexan. Nëse edhe në vazhdimin, atëherë ki shpërblim nga Bas Market, një ku pëmë lirë prej 25 euro. Moj zeshkanja ime, shikimi ju të djekë si zjarë, pra në lumi që ndrojnë të dy, në zemër kemi një malë. Këtoj e një zemër djali që dashurën, dashurën. Se di, këtoj e një zemër djali që dashurën, dashurën. Pra vazhdojnë prapë, moj zeshkanja ime. Apo nuk po t'kjo? Ok, në regull, falim dhejtë që bonë e pjesë e emisionit. Ditën e mirë. Përshëndetje, si e e mirë? Mirë, jo. Unë jam Fat Berisha. Ok, kemi një lush për blyse. Në rrasë se, e dini vazhdimin e këti teksti, atër keni shpërblem nga Bas Market. Një ku pëm lirë prej 25 euro. Por në tekstin vazhdo ledzoje. Ja, ka ka vajtose, zdis. Më nëshë më vejtë për butën që të senës. Për butën? Tu. A për këna një kongë të butës, pro? Që e din? Jo, jo, mirë. Ok, falë dire shumë, ditën e mirë. Me qdashur të emisionin 05, u shështruam nga Gold VIP Taxi dhe jemi në pikën e Bas Marketit në rrugën Naim Beka, ku do zgjedhim diçka për një familje. Me qdashur të emisionin 05, ashtu si që thashë në fillim, jemi në pikën e Bas Market, ku po shoqërohemi nga Gold VIP Taxi dhe tashmë do vazhdojmë në sheshin e qytetit.
Përshëndetje, si jeni, ajni mirë. Jemi për emisionin 05 televizionin Festina. E kemi një loj shpërbluse dhe vajza që ndalë pak ma herët është përgjithë sakt edhe deshtim ja vëdhuru juve vlerë 25 euro një kupon prej Bas Marketit. Këtu e për juve, zoj. Allahu jash problem të saj zonjë, shneti dhe më të shumë. Falim juve. Allahu jash problem. Ditën e mirë? Ditën e mirë, ditën e mirë. Përshëndetje, si jeni, ajni mirë. Jemi për emisionin 05 e kemi një lojë shpërblyse. Në rast se përgjigjeni sakt, atëherë keni shpërblim prej Bas Marketit një kupon vlerë prej 25 euro edhe prej Gold VIP taksit një transport gratis. E kam një tekst një kongës këtu, më nëshme ledzu edhe apë e din me vazhdu. Kom bejt? Nuk e jemi, tësë. Kemi një lojë shpërblyse. E kam një tekst një kongës. Nëse vazhdon pjesën e dytë kongës, atëherë keni shpërblim prej Bas Marketit edhe Gold VIP taksi. Ta jap tekstin, urna lexoje. Është konga Zëshkonja ime. Zëshkonja ime. Si kët, shikimi yt më djeg se zjarr. Pran lumë qëndroj dy, në zemër kam një mall. Kuptojni zemër djalë që dashuron, dashuron, kuptojni dashuri sinqert që të adhuron, të adhuron. Mande i vazhdimi si është? Këto peknoj ka kjo i joni, ta menoj pak. Okay. Ta menoj pak. Menoj, ja? Moj zeshëm, ma dhuran. Vold ja muzikant, kuptoj një dashurit sinqer që ta dhuran, ta dhuran. Jo, së më kujto. Ok, në regull, falnire shumë që vonë e pjesë emisionit. Kalonim. Përshëndetje. Si jene e një mirë? Jemi vre emisionin 05, televizionin Festina. E kam një loj shpërblyse. Në rast se përgjigjeni sakt, keni shpërblem nga Bas Market, një kupon vlerë prej 25 euro edhe një transport gratis nga Gold VIP taksi. E kam një tekst një kongës, nëse din me vazhdu atëherë, je fitusi shpërblimit. Por në pjesa e pore kongës, pjesën e dytë e kam unë këtë. Atë një mënë, okej. Më zëshkonja ime. Triks e Ferizaj. Po, triks e me vazhdu, pjesën e dytë kongës. A, po do një me recitu, apo me... Me recitu, ose me këndu, qysh do që ju vjem o letë? Moj zëshkonja ime, shikimi ytë më djek si zjarë, pran lumi qëndrojmë të dy, zemër kemi një malë. Kuptoje një zemër djali, që dashuron, dashuron. Kuptoje një dashurit sinqert, që ta dhuron, ta dhuron. Dejnë këtë është shumë bukur edhe e këndurë. Pjesa dy të këngës, qësh është? Teksti që këmë në ndurë, tash. A? Po së këna po? Së këni po, po a e dene? Aja, vada, për svedim të ima. Jo. A jo? Jo, së fëmë. Okej, okay, në regull, falimderit shumë që ndalët, falimderit që vënë të pjesë e emisionit, e interpretuve shumë mirë. Falimderit, falimderit. Falimderit juve, ditën e mirë. Kur zonë fitum, ish. Po shpesojmë herën tjetër. Dhe kome një shka kia të në letër. Êshtë pjesë a dytë e tekstit. Falimderit shumë. A, pjesë a dytë e tekstit, po. Që do të me ditë jo, realisht. A, po kesë, pa të shumë. Një lojë shpërblyse me muzikë, o këtu dëgju muzikë, apo në ollo? E kam një tekst një kongës. Në rrasë e vazhdojnë sakt atëherë, pjesën e por e ki këto, pjesën e dytë e komon. Nëse e din tekstin kish problem prej Bas Marketit edhe Gold VIP taksi. Më zëshkonja ime, shikimi ytë më djekë si zjarë, pran lumi që ndroj të dy, në zemër kemi një malë. Kuptoje një zemër djali që dashuron, dashuron,
kuptoj një dashuri të sinqertë që adhuron të adhuron. Pjesa e dytë, cila është? Ja, së di, pjesa e dytë. Nuk e di. Jo. Okej, në rregull. Faleminderit shumë çonolje. Dita. Faleminderit që e nolle telefonin. Jemi vrej emisionin 05 e kam një lojsh për blyse. E kam një tekst një kongës këtu, pjesën e pare ke këto. Në rrasë e arrin me gjithë edhe pjesën e dy kongës kish problem prej Gold VIP Taxit edhe Bass Marketit. A për fillojmë? Okej. Mojzesh ka një ime... Me knu, do me thonë, krejt. Mojzesh ka një ime, shikimi hytë më djekë si zjarë. Pra në lumit qëndrojmë të dy, në zemër kemi mal. Kuptoje një zemër e djali, që dashuron, dashuron. Kuptoje një dashurit sinqer, që ta duron, ta duron. Pjesa e por kjo, po e dyta? Mire e dyta. Se që më do gjimali, për ata si dhe të të si. Êshtë kja, u përgjigje sakt, falënderit shumë. Tash po e telefonujmë Gold VIP Taxin edhe shkojmë në pikën e Bass Market. Në rregull, falënderit shumë. Falënderit ty. Me qëtë emisionin 05, jemi në Gold VIP Taxi, ku po shëshrojme deri në pikën e Bass Market dhe jemi me fituese në shpërblimit. Fillimisht një prezentim të shkurtër për korekcimin shikuese. Unë jam Erbina Elize, i kam 20 vjetë, jam e Ferizojit. Me qëka merësh ose qëka studian? Edhe punoj edhe studiaj. Edhe studian, qëka po studian? Gjua Angleze. Gjua Angleze. Okej, okay. A e shikon emisionin 05? Po, pa tjetër që po. Pa njëre shumë. Kamo se këm di që bitoj. E, po është e mirë kur je rastesh në sheshe dhe përgjigjesh sakt edhe fiton. Në bashkëpunim me sponsorat emisionin 05 e është problem. Dhe mirë që fitova kësa hire. Pa në dire qonë. Me qdoshur të emisionin 05, po shëshrojemi nga Gold VIP Taxi dhe jemi në rrugën Astrid Bytyqin në pikën e Bass Market. Ta shojmë se qka do zgjith fituesja. Shumë. Erdina, falënderit shumë që bënë pjesë e emisionit. A je klientë e rregullt të Bass Marketit? U gjithqysh, edhe jam shumë e kënaqur me shërbimet e Bass Marketit. Falënderit shumë që bënë pjesë e emisionit. Edhe juve falënderit. Me qdoshur të emisionin 05, ishte kjo e tëra që kemi përgaditur për këtë javë nga pjesa e terenit dhe tashmë kthehemi prapë në studio.